dhe ne kemi parë veshët e zeza gjithmonë na nderojnë. Dhe jo më kot themi që një fustan i zi nuk duhet mungoj kurrë, e ka thënë edhe Chanel, sidomos fustani tubino i zi nuk duhet mungoj kurrë. Ne kemi sjellë në versionin e sirenës të gjatë, dhe mendoj që e bën komode dhe mund përshtatet edhe nga moshat e reja, por edhe nga mosha mbi mesatare mund të bëhet. Ka dhe këtë detaj në rreth e rrotull qafës që bën me është një lloj bijuterie dhe praktikisht vetëm vath maksimumi kërkon. Po, vetëm vath, vetëm vath. Nuk ka nevojë për ndonjë bishu tjetër, maksimumi edhe ndonjë unaz. Por vathët janë mëse të mjaftueshme dhe mendoj që ai lloj fustani ka nevojë vetëm për një vath të vogël, jo vegjël, jo nga ato të mëdhenjtë, sepse është detaj i jakës që është plot me gurë dhe nuk është mëse i mjaftueshëm. Dhe janë gurë të mëdhenj, jo të vegjël. Po, gurë të mëdhenj që bien në sy dhe janë përshtatshëm për evente. Dhe marrin pesh, kanë pesh. Kalojmë tek veshja tjetër, gjithashtu e zezë. E zezë, por nuk mungon dantela, nuk është një veshje që hyn tek veshjet ekstravagante. Dhe patjetër që vajzat e reja preferojnë ta veshin, duhet kesh pa guxim për ta veshur, por sa i komplikuar duket është edhe shumë i thjeshtë, sepse ai mund të realizohet edhe në formën që pjesa e bishtit mund të hiqet dhe mund të hiqet dhe mund të vihet, sikurse e tham që këtë vit, edhe pse mund në dukje fustanet mund të duken të rënda, por ne shkojmë drejt lehtësisë dhe është shumë e rëndësishme që kur të veshim një veshje ta kemi të thjesht për të ecur, për të lëvizur, për të ndënjur, domethënë mos kompleksohemi nga veshja. Kjo është shumë e rëndësishme që ta kuptojmë secili prej nesh dhe të ndihemi rahat me veshjen. Dhe ky është një veshje dhe ky është një fustan që ti pjesën e bishtit mund ta heqësh apo mund ta lësh dhe mund ta lësh dhe të shkurtër. Patjetër që mendoj që këto vajzat e maturës apo ato që janë mund të jenë pjesë e showbizit apo për videoklip është shumë i përshtatshëm. Jemi munduar të fusim dhe që konfirmon edhe një herë që dantela është sërish në mod. Është sërish në mod edhe në ngjyra të forta, madje jo vetëm në të zezë, por duke qenë se unë mendoj që hynë tek ato këtë rëndat, jemi munduar të asilën tek stili minimalist, pra tek e zeza. Ka tek se cilat ne jemi munduar të fusim nga një detaj tonin, edhe pse çdo gjë mbetet preferenciale, klienti her pasere do të, edhe kur vjen me një ide të me një ide të qartë, mundohem që unë dhe motrat e mia mundohemi që t'i fusim ndonjë nga ato elementet tona dhe ta diferencojmë dhe mos jetë një kopje ose nëse ai ka diçka atë gjën që do ta, nëse dëshirë ka të shkurtër, nim të i shkurtri, por duke i futur elementet e agës edhe duke bërë të veçantë. Dhe në fakt të gjithë janë të veçanta, gjitha këto fustane, të gjashta fustane që janë sillë këtu, janë njëri më i ndryshëm nga tjetri. Qoftë për nga modeli, qoftë për nga ngjyra, dizenjoja, kështu që bëjnë të rreqin vëmendjen. Pra le të themi që e zeza mbetet klasikja, praktikisht në çdo stin të vitit, është gjithmonë elegantja dhe është ai fustani rezervë që gjithmonë na shfuton nga situata dhe nëse nuk dim çfarë të veshim, veshim një fustan të zi dhe jemi në rregull. Dhe për sa i përket ngjyrave trendi kemi rozën, kemi rozën, që vazhdon të jetë gjithë ato tonalitetet e rozës, edhe nud, edhe roz në pastel ose nud në roz, pra janë pothuajse gjithë ato tonalitetet. Si vjet kemi parë edhe tendencat ngjyrat e forta, sikurse ne shohim tek dizajni jon që jemi munduar të fusim ngjyrat e forta dhe ta sjellim në versione të ndryshme dhe pastaj lulet janë detaj, pastaj lulet e verës nuk janë edhe trendi si vjetëshëm, por gjithmonë në verë, në pranverë, janë më në dukje, dhe shojmë të fustani baby doll, që janë lule, në fakt, nuk janë shumë të regullta, por... Vajza që nga veshur baby dollin si ka është... Rina. Rina, do na dalësh pak, se kur folim për fustanin të në... Rina, can you come a little bit... Rina është shqiptare... Ok, Rina është shqiptare, kupton shumë pak shqip, por jeton në Amerikë. A, jeton në Amerikë. Ka ardhur, ka bërë një trajnim të shpejtë, është bërë pjesë e Grace Models dhe pret që vazhdoj rrugtimin e saj si modele në New York. Isa bukur, can you turn a little bit just to see better the dress? Perfect.
You look beautiful, beautiful. Ok, ja morëm një buqe që rinë së rinë, s'po këtë dhe që apotonim në... Ka edhe emocione, se në Rina. Televizion, okay, është hera e parë që ajo delë në një ekran shqiptar. Bukur. Ke një grup modelesh gëgja profesioniste tashmë. Faleminderit. Po, punojmë fort rutin, korrekësia dhe siguria është ajo që ne na ka mbajtur gjallë për gjithë këto vite edhe që na ka diferencuar. Pa diskutim motoja e agjencisë son ka qenë që modelet duhet të jenë model në jetën e përditshme, shembull në jetën e përditshme dhe pastaj model në sken. Unë mendoj që modelet tona e kanë atë hijeshin dhe ja kanë dalë. Edhe kjo fal punës tënde. Për të ndaluar edhe një herë tek ngjyrat, për të mos i shpëtuar, sepse tek dizenja jote unë shoh pak të kuqe në portokalli, të verdh, pra nuancat, nga e verdha tek e kuqja duket sikur shkojmë, sepse më duket sikur edhe portokallia është një trend i kësaj sezoni. Edhe janë ngjyrat. Kanë vënë re goxha shpesh portokallin këtë periudhë. Madje kemi pa edhe bashkëpunim edhe duke bërë bashk një lloj bashkëpunimi të kuqes me pinkun apo edhe portokallin, her pas herë duke vënë pranë këtyre, duke guxuar me ngjyrat e forta. Aty në fakt ne jemi munduar, është një pikturë e shtëpisë sonë dhe jemi munduar që të fusim edhe ngjyrat tona. Edhe jeshilja është një ngjyrë që ne na karakterizon. Jo, aty është liceu francez në fakt, është liceu francez i Korçës, në Sindërtes, madje shumë thonin, mendonin se ishe Berati, ndërsa zonja që ka veshur, po ta shoh është një xhublet, pra është një piktur e shpison që ne kemi vendosur ta sjellim në dizenjon tonë. Okej, është një piktur që ju e mbani në muret e shtëpisë, kur thua pikturet e shtëpisë, mendoja që shtëpia juaj e pikturuar. Jo, është një piktur e jona. Okej, pra keni një piktur në shtëpi, po, e kemi bërë patjetër që kemi, në momentin që ne vendosëm që këtë sjellim në dizenjo, kemi bërë ndryshime, por bazën nuk e kemi ndryshuar. Ajo është pikturë e kujt? Kush e ka bërë? E gjyshesime. E, ka bërë gjyshe jo me pikturën. Kështu pas keni edhe të drejtën e autorit me vete, jeni të qetë apo vetëm. Po, jeni shumë të rregullt. Po gjysha ka qenë piktore? Gjysha ka qenë pianiste, por ka pikturuar për qef. Dhe kam mbaruar liceun francez për piano, ka shumë... E, që nga histori e bukur, e bukur, që gjithë thonë tani edhe prirja jote. Edhe prirja ime, drejt botës artet, edhe pse prindrit e mi të fushës mjekësisë, por unë kam devijuar këte nga gjyshja, kështu që nuk më kanë munguar këto detajet. Gjyshja jeton akoma? Jo, për fat keq unë nuk e kam njohur, por është mamaja e babait tim, Anaeli, ne na kanë folur aq shumë, kemi fotografi dhe na kanë treguar shumë prindrit tan dhe na duke ndonjëherë sikur e kemi jetuar bashkë me Anaelin. Sa e lumtur do ishte ajo ta kishte parë, po më siguri ishte nga lart. Po ta kishte parë gjithën këtë, ë, do kishte mendoj se do ishte shumë e lumtur. Absolutisht. Mbesat e veta. Shumë të bukura këto. U emocionove, ë, u preke. Se dinim këtë histori, a doli kështu pa dashje. Ja, po. Nuk e dinim këtë histori e bukur. Sepse jo gjithmonë na zhvon mundësia për ta treguar këtë dhe unë mendoj që duhet të jetë pak duhet ta ndiesh dhe ta thuash, patjetër këtu ke ty, ne i themi të gjitha sekretet, se ndihemi si në shtëpi. Faleminderoj, më vjen shumë mirë. Dhe prandaj them që e kemi me të gjithë të drejtën autorit dhe është një dizenjo tejsisht e personalizuar, por që ka ngjyra aq të bukura dhe kanë gjithë ngjyrat e jetës. Kemi qellin, kemi jeshilen, kemi ngjyrat e forta që mendoj që me çdo lloj veshje që ne mund ta kombinojmë, ato do shkojnë. E kemi parë edhe në formën e kostumit, edhe që mund të jetë për serioze, kemi parë edhe në formën e fustanit, jo më larg se sfilata që ne kishim në muajin nëntor në pallatin e brigadave dhe mendoj që ato ranë shumë në sy, u spikatën si kostume dhe i pëlqyen dhe kjo patjetër që për ne është sukses. Absolutisht, bravo, bravo Grace. Faleminderit. Po thuaj diçka në lidhje me trendet, me vazhdimin e projekteve të tua, le të themi. Ky është një koleksion që ti e ke sjell tani, që është për verën, le të themi, për këtë sezon kryesisht, për çdo event, le të themi. Sa verën, sidomos besoj unë për pjesën e festave të Për pjesën e festave të rinjve, tani që jemi pranë mbrëmjeve të maturës, dasmat janë të shumta në sezonin e verës dhe pa diskutim që ne vendosëm që sot të tregojmë fustanet, pavarësisht se fokusi ynës tek kostumet, tek zonjat në karrier, pra gjitha veshjet, kryesisht kostumet janë veshje që vinë, ti mund t'i veshësh lehtësisht në zyrë, me një këmishë kostumin, por ama në momentin që ti ke një dalje publike, apo ke një dark, atë kostumin fare mirë, po ta veshësh me një tak, që të gjithë ne kemi një tak
një paltaka të makina jo nëse të dolapi zyrës, si djerim dhe veshja tjetër sot, apo po t'i vëm një buskush, apo një aksesor, veshja tjetër sot. Dhe kjo është ajo që ne na ke diferencuar, por pa diskutim, gjithmonë fustanet janë pranishme dhe janë ato që në sezon janë më të pranishëm, sidomos sezonin e verës. Ndërkohë planet e tjera të tua, sepse po rrëfej që kësynon tregu ndërkombëtar, apo jo, pas ke një marrëveshje, website-i shiten, patjetër mund të blihen nga e gjithë bota dhe mund të blihen nëpërmjet website-it ose në showroom-in ton. Mund të vinë. Cilat janë projektet e tjera? Sezoni vjesh dimër, patjetër është unë në fakt nuk më pëlqen të flas më përpara. Shpresoj që të dalim me një sfilat koleksionet vjesh dimër. Gjithmonë dalim me mini kapsula, koleksionet të vogla që janë të limituara, duke qenë se kjo është ajo që ne kemi dashur të krijojmë, të kemi koleksionet limituara. Në dimër mund të nxjerrin dy mini koleksione, po ashtu edhe pranverë-mverë. Kështu që ajo që ne duam të realizojmë, unë shpresoj që të ta mbyllim, të jetë sfilata e vjesh dimër. Një këshill çfarë duhet kemi parasysh para se ta mbyllim për gjithë teleshikuesit tona? Çfarë ndoshta nuk duhet gjatë këtij sezoni, s'duhet të gabojmë, le të themi, ku duhet të shkelim? Unë mendoj që është shumë e rëndësishme të dim masën dhe të dim vendin se ku do shkojmë dhe t'i përshtatemi moshës. Është shumë e rëndësishme dhe sidomos këtë sugjerim ja bëj vajzave të maturave dhe minimaturave që të ke fustanin që do të zgjedhin, mos shohin diçka nga interneti, por të përshtaten me moshën e tyre dhe me aktivitetin që kanë, se nuk është një lloj si ti je nuse dhe të vishesh një lloj dhe mos ketë asnjë lloj ndryshimi në mbrëmjen e maturës. Kështu që edhe patjetër që duhet të shkojmë me stilin tonë dhe me ngjyrat. Kjo, dhe me ngjyrat mund edhe ta sjellosh një çik më gjatë. Me pra me ngjyrat e maturës sa më të freskëta, sa më lehtë, sa më natyrale. Mos u largoni nga mosha, mos u rrisni me zor, sepse do rriteni shumë shpejt, kështu që është shumë e rëndësishme që ndrojmë brenda moshës, qoftë në ngjyra, qoftë në stil dhe duke u përshtatur gjithmonë aktivitetit dhe stilit tonë. E vërtet. Të falenderoj shumë Gresi, shikojmë ne sot që bisedë shumë të këndshme, realisht, u kënaqja shumë me ty. Turoj më të mirat edhe turoj sukses të shihemi sërish. Ndajemi këtu me Gresin, kemi publicitet, kthehemi pas pak.